Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me lajmet në Radio Televizionin Publik të Kosovës. 16 modele evropiane është duke i shqyrtuar emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për zbatimin e marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në një intervistë për Atlantic Council, Lajçak nuk i tregoi ato, megjithëse tha se do t'i ndajë me partnerët dhe do të vendoset për njërin prej tyre. Veç kësaj, ai bëri të ditur se nuk do të krijohet diçka që bën shtetin e Kosovës më pak funksional. Lajçak shtoi se po bën gati për takimin e 18 marsit, derisa e konfirmoi edhe një herë se shumë shpejt do t'i vizitoj Kosovën dhe Serbinë. Kryeministri Kurti njoftoi ambasadorët e vendeve të Kuintit për zhvillimet e fundit në procesin e dialogut dhe gatishmërinë e qeverisë për të vazhduar diskutimet për planin e zbatimit në kuadër të propozimit të BE-s. Kryeministri ka folur me ambasadorët e Kuintit dhe për aplikimin e Republikës së Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Ai u tha se përparimet e dukshme të Kosovës në indekset ndërkombëtare të drejtave dhe lirive të njeriut, të demokracisë dhe të sundimit të ligjit janë disa nga dëshmitë që tregojnë se Republika e Kosovës duhet të jetë antare e plotë e Këshillit e Evropës dhe procesi i filluar i antarësimit duhet të vazhdojë pavonesë. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar një bisedë telefonike me senatorin amerikan Chris Murphy. Përmes një postimi në Twitter, Kurti ka shkruar se ka zhvilluar një bisedë produktive me senatorin amerikan dhe se ka diskutuar për marrëdhëniet miqësore, marrëveshjen për normalizimin me Serbinë, si dhe rënditjen e Kosovës në vendin e parë nga 6 vendet e Ballkanit në indeksin e demokracisë zgjedhore për vitin 2023. Sirall herë deputetet e kanë kaluar natën në kuvend, aty ku edhe panmbrëm pati për plasje të ashpra për atë që ndodhi në takimin e 27 shkurtit në Bruxelles. Opozita akuzoi kryeministrin se po i zbaton të gjitha marrëveshjet të cilat i kishte kundërshtuar kur ishte në opozitë. E Kurti u tha atyre se nuk ka ndryshuar përmbajtësisht për të keq, por ata kanë ndryshuar deklarativisht për të mirë. Java ardhshme do t'i mbledh deputetët edhe në tri seanca të tjera. Seanca e parë do të jetë për përvjetorin e epopejës së UÇK-s të hënë në orën 12. Seanca e dytë është caktuar për të mërkurën me pikat e papërfunduara, derisa seanca do të ketë edhe të enjtën me pikat të reja të rendit të ditës. Krerë të institucioneve shtetërore kanë pritur në takim një delegacion të lartë të zyrtarëve dhe bizneseve amerikane të organizuar nga zyra e partneriteteve globale, Departamentit Amerikan të Shtetit. Presidentja e vendit, Vjosa Osmani, në takim me delegacionin e lartë amerikan, ka biseduar mbi potencialin e bashkëpunimit ekonomik, rritjen e investimeve amerikane në Kosovë, si dhe fuqinë e re e të kualifikuar punëtore. Delegacionin e lartë të zyrtarëve dhe bizneseve amerikane ka pritur në takim edhe kryeministri Albin Kurti. Në këtë takim Kurti ka vënë theksin të rëndësia dhe veçantia e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve dhe popujve. Zëvendës kryeministri për integrim evropian, zhvillim dhe dialog i Kosovës Besnik Bislimi gjatë vizitës së tij zyrtare në Athinë është pritur në takim nga ministri i punëve të jashtme të Greqisë Nikos Dendias. Fillimisht sipas njoftimit për media, zëvendës kryeministri Bislimi ka përforcuar mesazhin e kryeministrit Kurti në solidaritet dhe mbështetje të Kosovës ndaj Greqisë në këtë moment të vështirë pas aksidentit tragjik hekurudhor të ndodhur gjatë kësaj jave. Po ashtu bëhet të ditur se edhe marrëdhëniet Kosovë-Greqi dhe mundësitë e zhthellimit të tyre u biseduan më tej gjatë takimit. Ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Mirupafshim.